shumë emocionalisht. Ne s'e vëm shumë, po ç'i e kupton vëlla, s'po tham ti ti më dhin. Çka s'po kuptoj vëlla? Ndje emocionalisht, shumë kam lidhje me ty si. Po veç pak vëlla, den më simple pak vëlla se ti pish pshtjell sa në 3. Masane. 3 in a hole. Pip shtjell sa në dyqysh, atë në sa ma mirë me fol me dalë mu artikulu, po kalzom drejt, shu që përdo më thamë. Jo, ne bodh mi po artikulu, në ashtë të përdje shtetë. Gjoli mirë, gjoli mirë. Ti e qëmë për fjallët me drejla, kër i thej, a ke hup dashurinë në dytë. A ne? Si shte e ka artikulu që atë e ti? Një teme? Jo, pytje. Si shte pytje artikulu? A je dashuru? Një teme e kum hup një mish që mi ka do kont. Ka qenë e, veç pa, ka qenë humbja e vetme një teme që e konsideroj si humbje. Po. Mos fol për dashuri, as dashuri, as humbje, as kujtë. Ja, s'ka humbje. Absolutisht jo. Së dashuruash apet, hup, dashuruash hup. Normal, dhe sa e gjithë. Unë e po, tu dhe që ti së dashuruash kurma. Që i gjallë njerë? Unë e dashuruon, amë po tu dhe që ti në shtë dashuruash kurma. Pse? A për një qatë mina? Se të mas kësaj në. Qka? Ti që shpë maldhimesh. A i sigurët? Jo, vla. Qa po t'jep? Kur një teme së nominaj? Po t'i nomino, amore. Kur një teme së ka me t'u nomino? Kur një teme së ajo i jep, dyqysh, për shtypje njëzve që kështë une kam dyqysh i nati për ty ose konkurencës se dishka une kam qeftu me t'po halon manalit. Halon e ty? Halon e ty? Halon e ty? Sa ki jo pëzdar për Albon. E që dojsh diferenca për mesmija dhe tije. Ti, kër e ki po, une që kam pos një fardinje për tonë, ti ki këty si knus, e i shku për mas. Që kjo është esenca. Si knus, që kjo është dalimi jam, dalimi jetë. Si knus, shka? I ki shku për mas qikës, atë që e ki ditë, shka ku më fullu une për tonë. Që kjo është dalimi, që kjo burnia. Qka burnia? Qka burnia? Qa isha i si e tje? A do në më dhënë... Po, leksione, qa isha si e tje? Po, vla. Po, dhe vip që i në ushtarë, do më dhënë që i e bura? Pse jëmë në ushtarë? Vip që i konë ushtarë i e bura? Burnia, që kja? Qka o burnia, hajt? Unë e du me të po mirë. Hajt, qka o burnia? Hajt, kalëzëm burnia, qka është. Hajt. Ti burnin e ka kalëzë para dhe dita. E këmë kalëzë burnien... Po? Po? Që ka thonë cilën temën me zonë qëta është? A të këmë thonë? A? S'ka thonë a? A harru të klipin a? Jo, se kena harru. A, po shënë jala, këni harru a? Da të këmë cilën Big Brother jeti? A? Cilën me zonë qëta është? A je një hu? Cilë se e kam pas, se kanë qitë kretë klipjen, që shë konë në kapete. Ej, mësë me hirbe, ti ma fell... Po ti lem, a jom të full? Dashuri, dashuri... A ki respekt pak se kesh të full me këta? Po, respekt, unë ka dhu dhej sa herë, ta shti me momentin më... Na, se këtë në kështë, jom të full, jom të full, jom shumë normal të full. Lashka, unë e si a mirë me ty e dhej ta shtë. Po, asë ka manin, o asë... Edhe pse ki ka dhu një farë dëgjove, shpa jam të full, po unë e kesh të full, prit pak. Mos i për bërtet, unë e për respekt, prit pak, se kështu vërë. Nëse në qëfë se vjen të qka për ti e? Gjëse qka vjen për mjenë? Qka? Foj, foj, foj. Jo, qëta është po kalëzoj si burë? Po dhe? Në qëfë se vjen të qka për ti e, diçka është ashtë me vlerë? Nëse është qysh me vlerë? Po qëfar vlera ki dhonë dhejtashtu, o vla? Jo, jap të furë aspektin e bisedës tashti me vlerë, o vla, jo dhejtashtu. Po ti se cakton vlerën e bisedës tem, la? Po unë e guxoj. A ti e cakton vlerën e akumut dashnin e dyta? Pytje ka, ti thove, ti ingon, kësaj për mas, ti këta, ti këta. Se gjitha më kape, dhejtasht e kesh me kamenicë një me ganien. Qka me ganien? Tashti pas ka prejke dhe pak që jeni bashkë qytetarë. Unë me ganien s'jam, vetë këm një. S'jam se ty të pështaj. Kush pështaj? A i të pështaj tyje? Po qa kogajle, që më pështaj? Po qa kogajle, a më pështaj? A e ndrova unë e venë ndjeme, kur keqë ishte ju të që më bjenë keqë, për që e pot e klipin, a keshë une që u qova, gani e ertë ti. Pse ertë ti? Se kini një farë të shoqënije, një farë një një... Pështë ato thash, kam një... A jo s'ka gajle me pështu një një tjetërin? I këmë thonë falim dherit. Po dhune jesh luva venin, djollit për me orë, mu konë ma të ofër. Po ani bravo, atu sa në spërmenën. Po spërmenën, po ti po ma përmenën. Spërmenën. Ti po mi përmenë qëra sene. Unë e ta përmenën një sene. A bon qëta kësë... Unë jam tregu burë, ti si tregu burë. Me konë. Po thua me helbete me nëjë. Mi si dashuru ti në këto, mos për dhem. Dëshme me kaderin? Mos për dhem? Jo, mëra. Mos për do me bo njetin sen, si me ojmën. Qfar të njetin sen, be? Po mos i tje këmop deklaratën që kam dhina që ju gjithjujt. Qfar deklaratën ditën e parë, ditën e parë burë i furë. Ditën e parë për dashurona. Për dashurona dhe tani për dështoj. E ti ma shta ditë e këtë për du snipi ti. Re,
Që janë dhe dyti, hajde, banë është ma të fort. Ani, më së mbrojte. Jo, që më dhe mbrojte. Se qani ti shu rri urt, e jo një njerët. Shko, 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 shko. Rri urt, unë poni, thamë që shdu anë, se ke edhe mu pëm van disrespekt, shtu që... Jo, me vlad, jo, shumë me respekt dhe i tafta. Po, më së më tuj që ta zhlon tjetë në anë... Po, vlad, kam prap se praboj ti, kuadrët lojës i nga të bisedu. Lojës, po, që ta shte mu së më këta me vlad, Lumi bi. Kështu. Që ma hupi këtë pitën që kështu. Ma për shek është letë një të toktit me qitë. Bravo be. Si shte serioze. Po u kanë serios, po hupa. A për shek. Po që shto. Fulminisë be, së fulminisë për gjadush, me nësë të të natën, fulminisë për gjadush, që do në më... Ta krita. Po, ushtar. Qa ki be më ushtri? Po jo, ti më si përthu. Se bu më përmen? Po po, e kryte ti, së më në kërtu e kryte asës. A përmen unë? A kë ka kësidën të unë, a përmen unë? A kë ka qëran me ta përmen që i konë ushtora? A përmen unë? A të kanë dodhë nëjse në ushtrinë asë? A përmen unë? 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 Pse pi përmen senet palidhë? Se ki qep mi përmen? A mi përmen e ti që i këmum dashnin e parë? Se dhe në dashnin e parë, Po ti ta shta thove të dhe, e ki upe dhe dytën. Dashni që të mrena. Po pute dashni, po pute. Shkëso dashni a pare jodja. Ti ma përmene që të cenë, edhe unë e tamë. Shkëso dashni a pare jodja. Qapu priku që të mrena. Qapu priku që kur ta përmene që ikon ushtorë, nështë atë kam bojnë e se në atë ushtri. Qapu ik, leje. Unë së fashë në prek, po ta që se me përmene. Ushtorë, ushtorë. Jo, jo, vishpe e ki gucave. A zem, respekt për ty. Respekt, po, lo, full me njëse. Asja stokis për të në? Aja është para në. Biba Vogel. What was that? Ty dhe zotë gënis. Po, jo, besi se ka ti, po, o të dishme një loj ka pak gjuna. Jo që gjuna, po të dishme një loj, amo, se ti që e fshime argumente, se kjo e ka katu burnin e vetë, kur... Ka bon gjiste, a unë e më ka du për një, kur si këmë thoni fjallë, kur si këmë thoni fjallë, dhe shka qysh tek, se normal, normal që i furi, nga me një format, ku i nga bashton kune, edhe ku ndesh me po, edhe kur si këmë nominu, kur si a këmër për të keqe, e këto më shtërën pyti e ki hupë të parën, e ki hupë, a i hupë e dytëna, më së provoka, që është, kur se provoku, është ti veç me apërmen që ju konë ushtarë, pse po më prejkë që jam konë ushtarë, nësi si konë krenarë, kur që i konë ushtarë, më falë, pas kam bona e sen aty në ashta, pas ke asit sapunin, pas ke shtu në tokë. Pas ke asit sapunin, e. Ta një kam, për të shpërta. Jo, thash, pas ke asit sapunin, e. Zene normal. Oh, God. Në ka do të trusë dhe një. Ja, gani a fërë të flamuri, flamuri. Shë po kërë e moni... Të vjagra. Të merë, a? Gani a buci, 100%. Po, a për shë e dita. Në shkëndë në toalet. Ja, është ta. Shkëmi këshyri, si kërë ata që asë. Hajde, hajde. Si shkojmë rapa si na vinë ato kërë bëjmë një debatë, di si dalin të trajë, qikë, qikë, qikë. Betë të të pala ka më bërë. Përveç besit se të shkretin më fusin me utorë, pa lidhja. Pa lidhjeret. Sot të me thonë ku më angarë.